Mirëmbrëma miq. Mirëmbrëma. Nga Onda Amarildo, rikthehemi mbas dy javësh për arsye objektive, dhe do flasim sot, na mungon Merali, por radhësia të patjetër që do ta kemi. Sot do flasim për gjendjen në Kosovë, e cila është vazhdon edhe është e rënduar. Madje Bashkimi Evropian ka nisur sankcionet kundër Kosovës, disa me mendje lehtësi i quajnë sankcionet lehta, sepse faktikisht të tilla janë, sa për të dhënë një shenjë që shiko, e kam seriozisht, janë sankcione që nuk është se i ndjen me njëherë në kurizin e vetë popullata, por që gjithsesi, nëse pozicioni Kosovës nuk ndryshon, do kemi një rëndim me siguri të sankcioneve, por kjo mbetet për t'u parë. Ndërkohë, Albin Kurti e Marido ka kaluar nga 3 kërkesa në 8 kërkesa. Mos më kërko cilat janë 8 kërkesa, sepse si mbaj mend, sepse me siguri unë kam filluar për zhgënjehem të merë si sidomos në këtë situatë e rënd, sepse edhe në qofë se ja plësojnë këto 8 kërkesa, do shtoj edhe 4 tjera të bëjt 12. Gjithsesi, 3 policët u liruan. Po i vuni ultimatim më Albini, edhi. Po s'mi lirove sonë të thangë, bilet i këshëllon dhe orë. Ti ke informacioni që nuk i diu, e sa shofë. Do bi një 6 policë tjerë, dhe. Ti ka përshatë ata. Bëj nëmë të aty dhe ta shofë se qatë terzë jashtë që nëmë. Unë mendoj që vëqishë i liroj se i... Do më thënë, shiko sa bukur luajti. Albini plasi se duhet ta shofim në planin e gjërë. Albini plasi për 3 komunat. Ka fut njënin Leposavić, a i ka 3 javë as lahet as nuk ashtu, se i kanë pre dhe ujtë serbet. Këta rëmbyllën 3 policë. Këta rëmbyllën 3 policë dhe Albini filloi avancoj kërkesat. Ndërko, këto kërkesat janë gjitha efimere, se janë pakuptushme për Europën. Shikonë që pozicioni kemi harë gjithore. E di që më zhgënjen mua, më zhgënjen një letër që i nisë veton Suroj, i cili mba si njëri elaboruar, si njëri i cili e ka pasur babaj në ambasador, i cili duhet ta shikojmë bi palet si që shikojmë neve, dhe i thoshtë a Edi Ramës që shiko, Edi, viu një qik në pozitën tonë. Unë do doja t'i thë e veton Suroj, dhe po, unë jam vën në unë nuk vihem dot në pozitën tënde, unë po vihem në pozitën bi palet. Dhe shikoj që në 99-ën bota të bombardoi ty, sepse bombardoi Jugoslavinë, sepse shkelte të drejtat e një minoriteti që ishte minoriteti kosovar në raport me të tjerët. Në vitin 2023, ti jetu shkelte të drejtat e një minoriteti tjetër, që janë serbë, sa këta janë 50.000 në këtë rrë, 60.000. Por standardet janë të njëta. Dhe Rama, këtë donë të ti thoshte paka shumë, kur ndërhyrit, do më thënë që shikoni se, sepse duhet ta shikojmë si e shikon Perëndimi, nuk mund ta shikojmë si që shikojmë ne ai Serbia i qenë Birçeni që ti këpusin kokën, që ti bëjmë. Dhe më bëri përshtypje që dhe veton Suroj, një djal i cili e konsideroj të elaboruar, unë, bile ka qenë pjesmarë si Rambujes dhe e di nga afër gjithë të punë, fillon e fletë si një nacionalist mëndje ngusht në një vënd të ngusht. Ore, nacionalist jam edhe unë, po sa e këtë akadin? Problemi e sa e këtë akadin? Sa do jetë ti një gjëndje që këtë nacionalizmin tënë tja imponosh botës? Spër, po ja imponon në Rusia nacionalizmin e vetë botës? Ha? Po ka, dhe ka 12.000 tanke, është duke i quar njerëzit, as i bën përshtypje sa qonë në Ukrajinë. Ndërsa ti duhet i përshtatër standardeve të vetë botës. Fjala për të topi jotë. Flasë? Po. Javën që kaloi, regjistrova një poezi time në celular. Këtë regjistrim diletant. E dëgjova. Nesër. Kam me të hatri që s'kam bu like, po. Apo e kam asun se avu në like, më se. Mirë më bërë. Aje që dohet në zire nga kjo, ishte që pashë disa komente shumë bukra. Përveç asaj, ke pasush, më dumë fort, qa miqë e daloj aty. Ti e lezo buku, bravo, kjo është këshu. Lezo edhe tre, që du t'i veqoj. Këtu je mëj mirë,
në, në letërsi e më mirë se sa në politikë. Këtë më thonë dhe mua mërë, me historinë, më shumë bravo, në politikë. Ta shi du t'i flasë atyre treve dhe shumë të tjereve që kam të njëtën mendimet. Për mu politika është nuk është dëshirë që të flasë për politikën. Është në bigjitha poezi që kom shkrujt, në bigjitha shkrimet që kom shkrujt, se politika ka të boj me jetën e gjithë se cilit, ka të boj me atë, pikish me atë poezin, që të lindja dashuri për cilën shkruat një poezi, ka të boj me, me jetët e njerëzve, të nënave, të babalarve, të kombit, që duke na që bukën poezi. Kjo është arsye për cilën unë flasë për politikën, sepse e di që politika është mbledhja tër arteve, tër shkencave, që t'ja bësh jetën tjetërit akoma të mirë. Unë nuk jam këtu, dhe nuk e kam hapë, dhe më thënë, nuk kemi bashkëpunun këtë emision, dhe përdesa kam zgjedh ty si Drejtan Hila, nuk ishte një oportunitet që tim dhe mua, po ne bashkëpunuam, ishte ajo që ishte personi më qytetar në gjithë median shqiptare, dhe do më thëmë, kur ma ke dhën ofertën, është ajo që unë besoj, është i vetëm besim, është ke ato energjit, pra unë kisha një energji, do më shikoja, të shikoja si njëri... Këndvështrimi jo të i gjësë. Si? Këndvështrimi jo të i gjësë më ka pëlqyer gjithmonë, i cili jo gjithmonë është përputhur me timin. E di. Do dhe mbi 50% nuk përputhemi. Bides, mund të them dhe i fakt shumë interesant që ty do të vi keq, po mund vje mirë që e them, është që edhe për Edi Ramën atyre, se këtu e kemi pasi debat vogël, aty e psova të rrotullimin, kemi qenë në një ashtu bashkë që the, kur e nisë, thash, që është ky, të ashtu që po e shtjellot dhe në fund, thë, o, pritë më të ashovi mje, se qeka e këndështën tjetër. Nese, që të dalim për te i kësaj, pra, arsyeja që jam të studio nuk është asë për të tregu i bukur, asë për të pëlqy njerëz, është për të shërby njerëz, dhe ky emision është për të shërby njerëz. Unë e kuptoj, dhe për fat jo me origjinë komplet kosovar, komplet nga Veriu. Dhe për mu, në rritjen time, është që a ka mundësi që Kosovë quhet edhe kjo pjesë e Shqipërisë në fatin shqiptarët. Ta quaj edhe këtë pjesë, dhe pjesën e Çamërisë, ta quaj Kosovë për qaf. Dhe kjo mënyrë, sepse e thash në këtë formë, është që unë e kuptoj Albin Kurtin. Unë kuptoj Albin Kurtin, kuptoj ato që thot Albin Kurtin, janë dy gjëra të ndryshme, dhe më thëmë. Kuptoj ato që thot Albin Kurtin, që ato që Albin Kurtin thot, i duan dhe këto miqtë e mi që më thonë, më mirë meru me poezi se sa me ata, jam shumë dakord me fjalët që thot Albin Kurtin, dhe jam aq kundër Albin Kurtin, dhe do të shpjegoj shumë thjesht. Kosova, duam apo s'duam ne, nuk është një shtet. Është një provincë që është nën komandën e perëndimorëve. Nuk është një shtet se nuk ka një flamur të vetin që t'jep krenari kombëtare. Nuk është një shtet sepse nuk ka para që të gjeneroj për të bërë një ekonomi të mirë. Kjo është pikërisht nga kushtet që janë vonë asaj, për kaq vjet, 20 e sa vjet, më kuptoj që nuk mund të gjeneroj dot as ekonominë. Pra është një kënet nga ku ikin njerëzit edhe i ka humbë krenaria kombëtare tash. Nuk ke him, nuk ke asnjë lloj gjoje që ke mundësi, pra nuk ke mundësi të mbash referendum, nuk ke mundësi të vendosësh një ushtri me gjithë armatimet që i përkasin një ushtri. Pra duam s'duam, ne duhet shikojmë realitetin, pra realiteti se çfarë është Kosova, jo çfarë duam ne të jetë Kosova. Dhe që t'ja u shpjegoj më qartë, është kjo. Kosova, me një të gjithë intervistat e të huajve, në asnjë moment, në asnjë vend, nuk thuhet që Kosova është shqiptare. Kosova është një shtet multietnik, si pas tyre. Megjithëse 97% janë shqiptarë. Pra, nëse do kuptoni këtë frazë që unë thash,
Do kupton i pikrisht atë që Kosova nuk është shtet. Dhe ti nuk mund të bësh veprime të cilat bie në kontradit me dëshirat apo vendimet e këtyre që po e mbajnë këtë provincë, e para. Dhe dyta, gjëja më shumtuar që mund të bësh, është që dhe nëse këto të frynë nën Rogoz, në një nga këto shtete, që ka qëllime lufte në Balkan, ose ka qëllimet e veta në Balkan, ti nuk duhet ta kafshosh atë Karan. Sepse pavarësisht se si e shofim në shqiptarët, dhe se si dum të shikojmë në shqiptarët, problemi është që unë i pash lëvizjet kundra Kosovës që me arrestimin e gjithë liderëve të UÇK-s, të gjithë pa përjashtim, dhe pash me të gjithë atë çfarë vjen me këto arrestime. Pra, në këtë moment, si mafia. Bravo, në këtë moment, do të ishte shumë e tepërt që ti të sillje si një shtet i fortë dhe vendoje kufi dhe të vendosje kufijen ke thana. E kam thënë dhe po e përsëris. Në këto lloj situatash dhe në këto lloj shtetesh duhen patjetër njerëz genial, njerëz që kanë në shpirt vendin, spari që duan Kosovën jashtëdomase dhe nuk duan vetëm Kosovën, por duan çdo shqiptar brenda Kosovës. Harroje për Shqipërinë këtej, po shqiptar brenda Kosovës. Dhe jo vetëm kjo, po të arrin të kuptojnë që po u dheheqin një vënd që është në fijet perit. Pra, akoma nuk ka kriju atë krenarin, atë forcen, atë fjallën e rëndë. Ma i do më thënë, në mbështetjet e kësaj, nga ana e zotrimit teritorit, në Kosovë i pari vjen Kfori, i dyti vjen Euleksi, dhe vetëm të tretët vinë organizmat kosovarë, do më thënë, në basi tërhiqen këta dhe dy, vetëm atëhere ka të drejtë të ndërhy policia Kosovës, gjykata Kosovës, ose ushtria Kosovës. Dhe, unë nuk e di, jam dakord më që në gjithë këtë parashtrim që i bën, me gjithë më thënë të drejtën me ide në Kosovës, jemi rritur të gjithë nga jugu në veri. Pa tjetër, ka qenë letërsin tonë, pavësishë që a thuet, jemi rrit me atë, kemi dash, jemi rrit me... Po, ti lëmë këto broqullat që u shqit Kosovë, e në cilën se Kosovën... Letë merën ata që kanë dokumentet për shqitit, pa e që po themë është paktën që në letërsin tonë, në jetën tonë përdiqme, në fjalime që u bënin ishte që Kosovat janë shqiptarë, gjë që nuk thuet asë sot, asë Edi Rama së thot do të që ta mom, gojërisht, që Kosovat janë shqiptarë, po thonë shteti Kosovës që ne kemi marrëdhënie, pra nuk mund të shtjellosh dot. Është tjetër gjuha e lokaleve, është tjetër gjuha e Facebookut, dhe pavarësisht se mënyrës se si ne flasim në këtë studio që mundohemi që ndoshta mendime shumë të koklavitura të sjellim thjesht për trurin e çdo dëgjuesi dhe ta bëjmë pak më light hearted kur i thonë muhabetit që të jetë më e kapshme, më e kënaqshme për veshën e njerëzve. Përgjithsisht flitet për një politikë shumë të hollë dhe si thash, pavarësisht se unë dua që Kosova sot ketë flamurin kombëtar, sot ketë të drejta brenda kufive të vet të bëj këtë, të bëj atë, mundësit janë komplet shumë largë. Kjo bën që ti, pra nëse je genial në udhëheqjen tate, dhe nuk je kastravec nacionalist që do me fitu vota, që do të lush katët e nacionalizmit, sepse e di që do prekësh zemrat e njerëzve, do prekësh sepse kam pa krime në gjithë historitë të tyre, se që kam dhe unë historinë e familjes time, dhe shumë e letë të ndezësh nacionalizmin. Dhe prandaj vendet më pa brek në botë nezin nacionalizmin. Më kuptove sepse shumë e kollajshme. Dhe këtu përfitojnë ata që
që majnë pasurit natyrore, që të komandojnë, që dunë të të fusin mish për top këtu atje. Pra, një genial do të bëj këtë, që prënda Kosovës të kryon të atë jetën, të kryon të artin, të kryon të biznesin, të kryon të një diçka që ndoshta do ishte më e bukra në botë, dhe që përdesa këta janë OJF-ista, dhe unë e theksoj që janë OJF-ista, pa vëse ma kundështove ti, këta janë OJF-ista, pa janë OJF-ista të shumtuar. I vojnë se, të dalin këthetrat e malësorit, të dela i nervi. Do të shpjegoj unë, do të shpjegoj unë. Gjdo shtetë sot, tani, letë jemi qatë, gjdo shtetë sot, që kërkon, duke fillu nga Hungaria dhe më radhë, që kërkon të vendosi një shtetë të bukur, mrena, kombit vetë, gjone pa që bo kontrollo se nga vim parate o jëfejistave, e këty në zhurmuzve. Nuk po i fuzirë anë, sepse është tjetër si fjala jo, është tjetër... Jo, shiko... Si koncept është tjetër se qëfar mendonim. Por po të shikosh fondet që ato hedhin, sepse këshu veprohet mo jëfejistat. Hedhin... Më falë, letë e shpjegojmë. Është azëm Ministria e Jashme e Francës, që jep fonde për OJF-n. E jep për agent deklaruar. Eksaktësisht. Po varje më gejve, mos në ngatrorë burë më gejve. Ore, këta janë njerës që paguen nga Ministria e Jashme Franceze për qëllimet e Francës. Nuk paguen që ti të behesh i bukur e të behesh i zgjuar. Mos në hiki logika e asaj që përsoj, që përmënda me kaq neveri këtë OJF-at, është kjo. Po, gjej formën e OJF-s edhe mbil një lule. Gjdo të mbil një lule misie, atë e ti do këtheshe gjithë sytë e botës. Ha, se harrova ta them radhën e kaluar. E di që kishin bërë 3 ditë mbrapa Amerikanët? Kishin bërë tërheqe litare me Serbët, ushtarët Amerikanë. E plëcove pikisht atë që po të jo. Plëcove pikisht atë që po të jo. Qëfar artisa shjane këtë? Ky është arti me cilin duhet vepër. Do më thënë, basi ju thyën dhëmbët, ju thyën dhëmbët jo, se është ajo që theti, 1500 veta me urdhër ndaluan, kishin kujdes mos ju bita as bishti cigareve, dhe Amerikanët në bas nesër shkuan bën lojra populore, tërheqe litari me Serbët, se ne lojrat populore këshu i kemi në Balkan, kaladi branche, tërheqe litari. Kjo është të duash kombin tënë, të duash kombin tënë dhe gjeshe pikrisht, pra, një vënd që ti, e ke bombarduar, e ke sulmuar, i ke bo pastrim etnik, 99-at, një politikan që ka tru, do zgjaste lullen. Dhe lullja vret më shumë se pushka që se ke, as ke përta pas kur, posta dha Amerikoni me sulmuar. Në atë moment që i dërgoje lullen, dhe dërgoje dashurinë dhe, si më të them, mirë kuptimin, në këtë moment, ti do kështë bo famë botërore dhe sot do ishe i vend që edhe targët i vendosje, kur doje ti vendosje, po edhe peja nuk do të mysë të ashtu si po të mytesh. Se më finë që të mesh me targët, të mesh me pastrim në kanaleve i dashur e lbin, që doje shumë Shqiprinë e Shqiptarët. U mesh me pastrim në kanaleve, u mesh me ta boshe peja ndoshta qytetin më të buku që ka Balkani, ta boshe Prishtinën qytetin më të buku që ka Balkani, u më të pastrin. Pra, nëse do të fusësh nacionalizëm, fute bukur, fute se si shpjeti shqiptarit është më i bukur në Balkan, është më i bukur në Europë, se si mundohet të zbuste bishën sërbe duke i ofru atë dorën e mëshirës që ajo të hiqte plagët e urrejtjes. Po çfarë boni, po të shohësh gjuhën e albinit nga fillimi deri në fund, zgjodhe një sërb normal, dhe një sërb normal e zgjo nacionalizmin. Të me një sërb që asë nuk ka morë... Asë i bjenë men, jo. Asë i bjenë men. Po në këto moment, imagino që i ke bo asaj pjese që i ke zgjo nacionalizmin. Dhe mos harro, ndikimin e Serbis në Europë dhe se si ajo ka lujt me si mund të them, arenën dokomtare, që është më e fort ndoshta dhe se Shqipëria sot. Mendoj që në diplomaci njifet si teoria rëshqitjes ose drejtës. Do më thënë, në këtë moment e këti, e ka përmëndë dhe Kadareja, ku te
Grekët e lashtë, e përmëndin do më thënë që kalonit drejta, nuk mbetet gjithmonë në në tënde. Në momentin që ti, si që kishin të drejt grekët, kur bajtën në Troj, sepse ju ofenduan, ju morën, gruan e një breti, ajo u te kaluan momentin që ti fillove bërë krime më shumë në Troj, sësa javlente një gjesti tijo. Kështu që, unë mendoj që në këtë moment, gjua Albinit, po më duket mërë si shte vjetruar, gjdo dit, po më vjetrohet gjdo dit e më shumë ajo gjusë, sepse ate e cilsojnë si enverist, si komunist, si... Ate e morim një fjalim të enverit, me që e përmendë si enverist. Enveri, për para se të fliste për, si më them, kontradita që kishte me qeverin, apo me sërbë, më falë, greko, si thoshte i atë? Monarko-fashistët grek, thoshte, populli grek, është një popull me kulturë. I mrekullueshëm. Është një popull i mrekullueshëm. Ka një misia në shekull. Shu, ka një muzikë shu. Në shekullin e vetëm mira vrajën aprem. Nuk sa gjenim rastin ju hymnim në qafë. Sa na gjenin ata rastin. Dhe masim baronte për gëdhëlljen e çdo greku të ndershëm. Për gëdhëlljen e sedes çdo greku të ndershëm thoshte, distancohuni nga këta. Më kuptoj? Dhe kjo ishte një elokuencë që Albini paktën duhet ta kishte lexuar. Mund ta thot një fjalë për serbët e mirë, se ka dhe serbë të mirë. Në 60.000 serb ka dhe familjar aty, un kam parë dhe gra dhe. Po jo, e di shumë kam mbetur mendje nga hera e kaluar që theti dhe ishte një gjetje shumë po. Historinë e shtetit tonë, 100 vjeçar nga cilin gjysmën e ka dhënë komunizmi, neve në vend që të studiojmë çka kemi bërë mirë, çka kemi bërë keq, merremi me traplëqe të tipit komunizmi futen në bloka dhe mbyllen. Më bëri përshtypje ajo që the ti që Enver Hoxha me gjithë se kishte 2 milion ushtarë, në fakt 1 milion kishte që mund të nxirrte në front. Pagjanë? Si. Pagjanë janë më shumë se çan në Ukrainë sot, që po luftojnë nga dy krah. Jo, nuk janë bashkë. Jo, se mos. Jo, edhe to, pa, më ka bërë përshtypje ne kemi pasur 170 cop Howitzer, që i thonë 155 mm, Franca, kur i qojë 10 cop Ukrajinës, feste male. Po pritë, ta... Një pytje, sa të shnosht kishte gjithë Shkodër, se në Shkodër ke punu? Po. Një ose dy, dhe i thoshin boli, ishte deri ke dy ashtu patalona më shumë. Imagino se si ishte trupit gjithë ne vrapojshim, s'kishim as autobusa jo. Jo. Si pritshim autobusa, të fuqim vrapë. Nuk ishim as kolesterol. Kisha fjallën se qërë pregatitje fizike kishte... Okej. Okay. Dakord jam. Po më bëri përshtypje një gjedhje shumë e bukur, jo dhe se ne nuk e kemi studiuar. Megjithëse kishte gjithë këtë dhe kufit ishin të mbyllur, ora ai dropullin mund ta shuante komplet. E çote në veri më. Të... E botë të fisë ma lokë direkt. Si, e shuante. Çonte gjithmonë kryetar aty do çonte bile dhe Gjirokastra, cila ishte zona e Labrit. Edhe qyteti vet. Edhe qyteti vet. Nën kryetarin e vinte gjithmonë grek. Megjithse me sa di unë nga informacionet nuk është se kishte ndonjë dashuri të madhe për grekët, nuk është. Por një politikan del gjithmonë mbi veten. Dhe më bëri përshtypje ajo që the, nuk çonte një nga Kuksi ose nga Shkodra. Çonte gjithmonë një grek, edhe i thotë ta doni, ta bë, ta respektoni. Gjë që në fakt është një gjëje shumë e bukur, jotja po për shembull, ishte Oliver Ivanović që u vra nga vetë serbët, u vra sepse ishte serb i moderuar. Si s'u tha një fjalë e mirë për këtë? Në të thoshin për shembull, shiko, që ta përkrahën, të marrin zemër edhe ata serbët e tjerë të mirë që duan të jetojnë me shqiptar. Ore se tani mos flasim budallë që një pjesë serbe aty janë prej shekush aty. Nuk mund të shkosh ti nxjerrësh nga ti nxjerrësh fare, si thon një fjalë. Tani, të marrim një aspekt tjetër. Ekonomia e Kosovës, a ka mundësi, a është e mundu, që me mbylljen solide të kufive me Serbi, t'ja boj që çdo Serbi që është brënda Kosovës, jetën më të mirë se Serbi në Serbi. Jo. Jo. Po shqiptarve ja bodot jetën më të mirë se që janë nga krau tjetër i... Në Medvejit e Bujanovës. Pra si apo do të sepse rrogat, ekonomia është komplet ndryshe. Pra, një lider
nuk e shef si një pistolet që vje e thot meru me letërsi, mosu meru me politik, po e shef se çfarë mund të boj. Dhe në momentin që ti do t'i japësh të keqes, do t'i japësh kontradiktës, kontradikt do marrësh. Në momentin që ti je një lider genial, ti jep lulen, ti jep dorën, ti jep paqen, ti jep bukën. Dhe ku gju me bukë, sa këtë tjetër me gukë, është do t'i. Jo, është shumë herë më e fortë edhe nga arena ndërkombëtare. Arena ndërkombëtare di fare mirë luftrat e NATO, siç i dim gjithë ne, dhe vetmja luft gati do m'fali NATO, që më duket okay, ka qenë pikrisht në Kosovë. Por siç e them unë këtë që jam nga Kosova dhe jam shqiptar, ata tjerë që kanë studiuar gjithë letrat e gjithë luftrat e NATO-s ton, po s'ka mundësi që gjithë to kanë qenë i bretë edhe këtë tjetër mirë. Kështu që një pikë pyetje bota, sepse bota nuk është vetëm ato studiot që kemi ne, është çik më e madhe se sa kaq. E ka për këtë lloj pune pavarësisht të drejtës tonë. Atëherë çfarë do bësh jo, ti si lider? Jo, të ndalemi vetëm një minutë këtu. Ndër gjithë bisedat që bëhen në studio dhe kjo është shumë e rëndësishme, nga sjellja jon, kam filluar një pjesë e mainstreamit dhe e opinion makersave, të thonë që ishte gabim sepse neve bombarduam një kom të qytetruar dhe shiko se çfarë bëjnë këta që ju kemi dhënë të drejta. Kjo është atmashme, po. Do të thonë kalimi këtu kuptohet në momentin që Albin Kurti im shoh. Kontradiktës im shoh asaj boje kështu sepse e drejta është kështu, e drejta është ajo që farë ti mund të arrish, e drejta ajote si Albin, është që Kosovën, nga momenti që ke morë gjetani, ta ngrije ndërkombëtarisht, ta ngrije në artë, ta ngrije në kulturë, ta ngrije në biznes, të bëje gjetje që Kosova të ishte, si më të them, në pasqyrën e medjave, si diçka që ndryshe, dhe ajo ndryshe ishte pikrish kjo. Në vënd, sepse ne kemi ca deklarata shumë interesante të epokave. Për shumë, kemi që të këtyre pas 90-ës dollën, si më të them, ishtë persekutuarit, ose dollën atë tezën që o, ne nuk duam hakmarje, ne duam të drejta. Për shumë, dollën pas 90-ës ishtë gjetje shumë e bukra, sepse në qofë se do doshe akmale, do të hapshe dhe doset që ke qenë ti. Dhe në qofë se hapshe doset që ke qenë spion sigurimi, në falë spion i UDB-s, jo, si kësa shumë. Se e tjela, edhe ata tjere do t'im barë një duartë në qepa. Po pa tjetë, do bësh një luftë civile. Njarja e sabët do t'alërë në luftë civile. Nese, duat marë vetëm gjetën, si gjetën pëlqeu atëre. Një kosisht dhe shumë shtete kam përdojë këta. Dhe nëse ti do meresh me politikë, dhe do të drejtosh një komp, do lexosh pikrisht këto, që të bëshe një Kosovë që sot kishte krenarit, kishte një Z, se nuk ka Z, përveç se një rrugaçje e vogël, që bësh zhurmë në Ballkan, asnjë gjë tjetër. A di që ndonë, që në mbështetit e kësaj që the ti, ti e di që në vitën 90, Italia jugut, për supozoj si vëndi mafjas ku ti duhet të matësh e kur të hyë, kisha frikë të shkoj. Qabën italianat, bën pikrish këta. Ju dhanë zë aktorve italo-amerikan që ishin në Amerikë, filluan tiftonin, De Niro, kompani Al Pacino, e më thëtë thash. Duke ju zbuluar dhe këtyre rënjës, ata vete kishin harru që ishin italian. Pasaj qarë bëri, bëri festivalin ndërkombëtar të filmin në Taormina, në Sicili, që është një qytet mërësisht e vogël. Sot ka shkuar Harrison Ford aty për të prezentuar filmin e tij. Pra bëri pikërisht këtë, bëri koncertet të mëdha. Do të thonë, imagjino ti çfarë ndryshimi do kishte Kosova nëse të shpenzonte këto miliona dollar për me majt trupat e veta në veri që po bën një vrim në ujë. Të ftonte Mick Jagger në trupo. Të jepte një po të bëte festivalin balkanik në atje.
spenzote ca milionat bote festivalin balkanik. Dhe ti tregoshe botës që ne shqiptarët jemi vetëm për misi. Dhe atëherë nuk i leshe dot serbit as si fjalë urrëties sepse në atë moment të gjithë gishtat do ishin atje që e meritojnë gishtin serbët, po kanë vepruar me tru. Vepruar me tru. Se gishtin e meritojnë. Unë mos kujtojnë anjone, mos ta moni me në mendje që unë menoj që serbët janë pafajshëm. Unë them që Albini është kastravec ose ishi duke serbët, të po them unë. Po jo se serbët janë pafajshëm. E vetmja gjë që po them është që një lider duhet të di se çfarë ka mundësi të bëjë për një vend. O shqisoj si i gru nën, për shumë të thotë që unë du baklava aty, ku s'ka as arra, as shqeqera, as gjo. E vërtet, edhe kjo frazeologia për krimet e serve, një janë bërë krime, kjo nuk diskutohet. Po gjithë e din që për krime, dhe pastaj... Po problemi është që momentalisht po bëhen në Ukrainë dhe nuk e kanë mendje njëri. Po të shofësh fjala krim, paktën për këto 30 vjet, e ka humbë fare kuptimin, e ka humbë atë ndjesinë. Në 90-ën, fjala krim, në 90-ën, për gjithë shqiptarët që janë mosha jonë, çik më të ri dhe shumë më të vjetër, fjala krim ishte fjala e rëndë që bote që të kthesh kokën paktën ose të rrije përpara ekranit. Fjala krim është përdoruar nga UFO-istët në mënyrën më bastarde të mundur. Për 30 vjet. Këto kanë bërë krim. Do këtë do ti të akuzosh, krim kriminel është bërë krim. Kështu që kur e dëgjon bota, edhe nëse është bërë krim ndaj teje, nuk e konceptop dot. Është fjalë pa vlerë. E ka humbë atë. Përse i të saher dushti, ma kanë vra nonën, ma kanë vra babën, ma kanë vra... Nuk ka vlerë, sepse është super përdorur për interesa politike në të gjithë botën. E konsumuar, te përkonsumuar. Jo, po edhe krime po konsumohen çdo ditë që botën nuk ka kohë... Mjafton, mjafton, bravo. Mjafton të fusësh kamerat në Bakhmut, ose në Ukrainë sot, në Buqa, ose në Irak, ose në Siri, ose në të edhe shifshën që qa është krimi. Në kampe të refugjatëve, 4 milion refugjatëve. Nuk është se ne shqiptarët, sepse bota ka dhe një, do më thënë, media, letërsia, ka atë fuqin e vetë, po u vranë 20 shqiptarë, asë një në për botë nuk ngrejat e flamurin shqiptarë të avej ke ajo, që quhet profili, si që vejmë ne për shëmund që ofse lak qëllë vritët i Amerikan. Ne jemi Amerikë, ose ne jemi... E bugra ishe kërë dojshë katedralja në Fransë. Bravo, ne jemi katedralja. Masa ne kalumë, ne jemi teatri. Pra janë ca... Letërsia e bënë ato. Që diferenco ratë. Shiko, ka edhe një diçka. Në që ofse krimet në Kosovë binin në sy, sepse bota po vinte nga një 50 vjeçar frigorifer ku okay, ishin dy bloqe, po krime masive nuk kishte pasur, në vetë ngrirja në bloqe s'kishte pasur krime masive. Hiq Vietnamin ku ishte një lufto lindje larg, në Europë ti nuk e pasur krime. Dhe bëri përshtypje, po sot ku në Ukrainë nuk dihet ende numri të vrarëve, ku janë 10 milion refugjat kanë dalë nga kufit 10 milion. Kuhet analiza e Ukrainës, se përshikoja të shka tani, flitet, u vranë 10.000 nga këta, u vranë 20.000 nga këta, bëhet fjallë për ca luftrat vogle, do mën, e ke përshu shë si të flasës për kafe. 20.000 për me marë Bakhmuti, ku shë di se janë vrarë Ukrajinës, dhe të shi, janë vrarë po ashë Ukrajinës. Dhe të shi, nuk besoj që në njoni, që ne përmenën fjallën 20.000 të vrarë për të marë Bakhmutin, e menoj që këto janë njerës, ose e percepto që këto kanë pas në djenja, e percepto. Pra, fjala krim, fjala vrasje, e ka humbë vlerën. Vlerë ka, për shumë, në që se ti futesh në atë që quhet ajo, submarine, se ka në ndecën, pagu ka 200.000 për të gjithë Titanikun, për të pa Titanikun. Për të pa Titanikun edhe të hadreqi. Kjo, për shumë, merë vlerë. Përko, 500 Sirian i mbyti roja bregjetare greke, me një anija. Pra, 700. O 500-700, qëka e tjilë? Pra Albini ose dikush tjetër, nuk duhet luftote për vota, ose nuk duhet luftote për i gjo, akoma më keqë, unë nuk e di. Por, mendoj dhe këtë kraun tjetër, se është dhe një kraj tretë,
që Albini kërkonte që të dali faqe bardh nga turpi i tërë deklaratave që ka bo që nga fillimi ka një 20 vjet që Albini vetëm po flet, ha? Për Shqipërit më dhe për këshu e për këshu, sa i bi. Dhe nga turpi që dështoj në çdo drejtim, dështoj në flamur, dështoj në çdo gjë. Dhe tani që e kanë detyru që të firmosi edhe... Po, edhe se kanë detyruar, por problemi është që Kosova, Albin po fut, Amerido, Albini po e fut Kosovën, Amerido në një rreth... Në një rreth sankcione, që do më thënë sot, ata i kanë dhënë vetëm shijen e sankcioneve. Po. E mba Kosovët sankcionet se ka ekonomi tepër të zhvilluar. Do imagino dhe sankcionet i duen, ato po ikin për dit, po ikin e linia, po ikin njerëzit nga Kosova. Pra, një kom, ne jemi 30 e ca vjetë në kulturën perëndimore, dhe kultura perëndimore është më e degraduara që mund të ketë globi sot për sot. Ne kemi harru, jo e kemi harru, po e kemi luftu fjallën përgjësi. Kemi prejtë çdo fije ndaj fjallës qytet, ndaj fjallës fshati im, ndaj fjallës shteti im, ndaj fjallës kombi im. Dhe vetëm që fse bëhemi tap, o kujtojmi që për i not të x-it apo y-lonit, ne duhet të jemi patriot, apo duhet të jemi këshu. Më këto? Sepse kemi 30 vjet që ne udhëhiqemi nga urrejtja. Dhe jo vetëm ne si shqiptar, po them ne si europian, ne udhëhiqemi nga urrejtja, nuk udhëhiqemi nga dashuria për të bërë diçka më të mirë. Ne udhëhiqemi nga urrejtja për lindjen që jemi ne. Nga urrejtja për komunizmin që ishte këtu, nga urrejtja për shqiptarët që janë kriminelë. E kam fjallën në Europa, nga urrejtja për, ku diun, musliman, nga urrejtja për, pra vetëm urrejtje, dhe duke u heq edhe nga shkollat, edhe nga media, ajo lidhja me nënën, ajo lidhja me babajn, ajo lidhja me rënjët, me varret, me krenarin tate, se çfarë bo si njeri, ta ka bo konsumator, sepse duke luftu gjoja komunizmin, thoshe, o, po bota është e jote, jo, s'është bota jote, është ky vënd yti. Pasit lagosh nga ky vënd në një vënd tjetër, ti je, pavarësis sa paradomarësh, je një gjysëm njeri, je një... Shiko, e di që më do një përshtypje që u kujtova që neve ende nuk harrim të kuptojmë që fati kemi që kemi një abdhe. Kur doshin me qitë këta mujahidinët për jashta, që me të drejtën e vetë, Rama i tha që po e bota dhe i herë, tha, me një leska të dhe i këni jashtë. Që unë mendoj që ka plosisht drejtë, unë bile mendoj që s'dueshim pranuar fare, zë s'kishim ne pëse menim Kosovë për atë. Pse na qëllojnë ne me këto dhuratat e miqve më burgjizat këshia kanë ra? Na dhanë dhurat drejtësin, akoma se këna mërë vetën. Na dhanë dhurat Saliun, na del dhe nëndër. Na dhanë dhurat Mujahedinën, halin modë. Na dhanë dhurat Qarmatimin, keq puna. Një dhurat hajrit nuk na s'na qëllojnë më burgjizat. Kemi që bëjmë. Nuk po i hykë të diskutime. Jo më thjesht po... Do më thënë, e kepës po për kapterë, se tjetëri e ka me të mirë me në dhonë dhurata dhe për drejqë në qëllojnë së në njësi. Në putim dorën dhe kapim gjithmonë mëndë dhe prishur. Nuk e di. Dhe mendova, qafadi që nuk e konsiderojmë që kemi një abdhe. Dhe një abdhe i cili, në qovë se neve nuk do flisim shumë me urrejtje për gjithë shka tonë, është shumë i bugë. Do më thënë, ti hypë në dajtë për 30 km ke det me rërë me gjitha bukurit. E di që më bërë për shtypje, ik në Itali, sot për një gjosha, një këngë e re që ka dali në Itali, ku një italian i këndon të dashur së vetë huaj, e thot, ik e thot, po do vish prapë, e thot, se djelë se kjo ti nuk gjenë më, e thot, ik e thot,
po dashurin që t'i jep një italian t'i s'ke për t'a gjithë në asnjë vend botës. Duket si një këngë e kënduar nga Toni Tërshana ose Vaçezela. Në fakt është futur në celular, në ringtone, në gjithë. Ose l'italiano e Toto Cotugno. Sot e kësaj dite e këndojnë italian, është ndër këngët më dëgjuara në Itali. Edhe kjo si këngë e Vaçezelës duket, po të shu. Tani, të një gjë vetëm 4 këngë që vinë nga një Vaçezela veje në Facebook, veje Vaçezela, veje një që kanë qenë Toni Tërshana, këtë më rrë. Po të bon 4 këngë rrësht, bosh njeri. E kuptoj që panet thash që përëndimi po kalon fazën më të zezë të historisë. Nëse, jo, për të tjerë, se për vetën vetë janë regullë, Italia është përëndimë. Po nuk janë vetë, kjo është, në nërën, duhet të arrim të kuptojmë dhe këte, dhe duhet të transportojmë dhe këte, që nuk janë. Ato ecin me një politikë që tashmë unë e kom studiu, që është venin tjetët a bëjmë të keqë setimin, jo se janë vetë ata mija. Aja, i vëndin e vetë përpiqet ta bëj miraj, mos nga të më gjonat. E ke shumë gabimë, sepse kjo frymë urrejtje është brënda Italis. Kjo frymë shpopullimi është brënda Italis. Po është më tani, sepse në qofë A di pse është, ote Amarillo, është sepse a i e për redit do të diqita një nanca. Unë ledzoja sot pronari Harris, Kofi, është në 16 vëndet botës, në një ndër të cilat, që nga brand italian, se dhja, një ndër të cilat është në Venecia. Dhe thot, Italia thot është vëndi i pushimeve, që njerëzit dunë vetëm pushime, nuk dunë punojnë. Pse? Thosht e për dy arsye. E pare punën së shredi do të qita dinanca. Dhe më thënë, ajo, je pa punë, ti je për roga, je dhe ndash. Ky është problemi manë, thot se këna humë kulturën e punës. E dyta thosht e, është shteti pasaj kujnëte më merë në qovë se unë duhet të paguaj punëtorin 2.000 euro se paguaj do sepse 1.000 euro më merë shteti, është i vetë një vëndë, thoshte, ku ti gjusma ti heqë shteti. E me gjitha të bëjnë këngë të tilat bukra artisët. Pra pas gjithë të ati kundështimi që më bërë e vërtetove pikisht atë që për të themë, që vetë frima e përëndimit është ndërtuar mbi urrëtie. Po jo më vlasë, ai për vëndin e vetë është në rregull, më i jep 1.000 euro ai që të rinë në shtëpi burr. Që mos për vetët janë në rregull ata. Puna është kur vinë të tjerët, më sa ne. Tani, si po sulmoj një tjetën, do vish me shkallë, më bërë, gjdo gjë vje me shkallë, më kupta. Në fillim do rrish shqiptari, për shumë qovë se e anglo-sakson, fillim do rrish shqiptari, do më thënë nuk do logarisës shqiptari, pastaj nuk do logarisës grekun, pastaj nuk do logarisës italiani, pastaj francezin, ke Gjermane, thot ke një 20% timen, kështë që pushoj qik me frim, edhe kështë më ratë. Pra, po të them që në bizotro frima urrëties, dhe tek ne, sidomos tek ne, ku ke këto vënde, ku them ke ne, e kam fjallin ke vënde ish lindore, që urrëtia është para, do më thënë, ti pagu është për të futur urrëtie, në gjitha lojtë e drejtimeve. E di që më ka bërë për shqipja marë i do që neve shpesh temi që shoqëri e mbaruar shqiptarët po... Jo shqiptarët, jo, si eshtë... Aha, okay. Jo shqiptarët, e di që më ka bërë për shqiptja? Shqiptarët ne akoma po mbajmë se akoma duam maman dhe baban, akoma bim remitanca në shpi, akoma duam njëni tjetërin, akoma jemi në kafe dhe trasim 3-4 shokë, unë po flasë për tërë kulturën për endimina. Okay. Jo, flasëm për shqiptarët. Ajo që më bëm për shtypje, shqiptarët janë kanë ecur më përpara se sa media, kanë ecur më përpara se sa politika. Për shembull, gjëja më e shëmtuar, dikush ishte në çdo vend të botës, ky gest dënohet deri në 50 burg. Kjo zgjedh, jo, qitja. Me po. Nxjerrja është deri në 50 sepse ti e nxjerr në një media e cila e ka të lirë hyrjen në aksesin, pra nuk e kufizimin 18 vjeç as sipër. E kanë gjerë çdo media shqiptare, çdo portal shqiptar. Dhe kjo është e tmerrshme. Dhe vazhdojnë, nuk e di sa janë bërë 2 javë nga kjo punë, besoj janë bërë një 2 javë, vazhdojnë në nxirrat. Në çdo vend të serioz, do jeve i vetëm si fakt çka ka ndodhur. Dhe ky do persekutohet mbrapa sepse ky e ka bërë në një zyrë që e paguaj unë. Do më thënë, në këtë pikë, ndoshta ndahemi, sepse a i ka bërë një gest për një korupcion, unë do
një shtyp serios do vinte vetëm transkriptimin e korrupsionit që ka, se një farë mënyrë korrupsion ka që nëjë. Por, gesti është i turshëm sepse ka ndodhur në zyrat e shtetit, zyrën që e paguaj unë. Po. Zyrën që e paguajnë kuksianët. Shëmtia e medias shqiptare futet te kjo pikë. Shëmtia e politikës shqiptare, asaj pjesët politikës që merret këtë, është do të bëj flamur gestin e një ditëziu në një bashki të humbur në Kukës, që ti vetëm e dëmton moralisht këtë shoqëri, duke paraqitur atë skem, sepse ti Edi Ramës nuk s'ke çaj bën fare, edhe po e humbi Kukësin, ai s'do më jap ditë fare se në Kukës 5000 veta kanë met. Kukësin, për Kukësin ai s'do, aq më tepër mbas 2 vjet. Po Edi Rama ka dalë lakuriç për vete, ka fituar bashkinë, por nuk, domethënë shqiptarët nuk hyn te kjo pjesë që fillojnë të mendojnë pse bëri Safeti këtë dhe duhet votuar kundra të majtës. Tani po flisa për kulturën e urrëties, për kulturën e urrëties, për kulturën e prishjes së gjës tjetrit. Pra un atë video, kulturë urrëties futet. Un atë video, kulturë degradimi futet kjo që është duke bërë. Është domethënë të kesh një gëzim aq të madh sepse një njeri ka bën një veprim që gjithë njerëzit e bëjnë në jashtë zyrës. Jashtë zyrës. Dhe ta bësh si krimin më të madh si am kuptove si atë të ditës. E di kush është e keqja, që se e cik e ti për në kështu. Poshtërimi që i bëhet fëmijëve të këtij dhe gruas të zotërisë. Dhe fëmijë së... Të kësaj gruas. Kësaj zonje. Pra imagino qa... është një makabritet, këtë po shpjegoj, këtë prandaj duhet të zgjasja, do më të hapja tërë panoramën e këtij makabriteti dhe tek unë, do më thënë që të paktën jam jashtë këtyne rregullave strikte. Britanizmit. Është, a ishte një gabim njerëzor, për mu është një gabim njerëzor, sepse në fund të funit çdo biznesmen, se po ta morim, a i ishte një biznesmen dhe po ran një biznes, pra po pavarësisht është i qytetit Kukësit dhe që ka shenjë qytetit Kukësit, ose qytetit Tiranës, ose kryeministria një tjetërën, pa i është një veprim njerëzor, që është gabim se është brënda, si më të thëmë ty, ati institucioni, aqë shenjë, që s'kemi lonë shenjë të ri, aske varezat, jo më në për këto institucione. Por, po ta morë si një biznesmen, më kuptove, a është i veprimi veti që si hymë puna si njeriut. Pra, e gjithë shoqëria u fokusu ke një veprim njerëzor të gabuar dhe e linqun me aq shpirë, me aq knajsi, e talëm, e nuk ke di se qa ka nodhë. Dhe nuk ke fitu asë i gjo, kjo është pra që nuk ke fitu, kjo është përfundimi që du të nëzjerë, pra gjithate gëzim, gjithate energji që ka shpenzu një shumicë e madhe në për media, në për gjona, për të përfitu asë gjë, thjesht për të shkatru jetën një personi, më kupton se që ku duhet dalë, pra nuk është se... imagino gjithë kjo energji të ishte për të ndërtu Kukësin, thoshe gjithë ta që diskutun se qa boni aji. Shiko, unë ndoshta nuk bashkohem me ty në këtë pikë, që po diskutohet për këtë temë, për përdhosjen e zyrës shtetërore, kjo mjafton 2 ditë. Degradimi jonë, pasaj fillon kur 12 ditë tjera, diskutohet që bo me Safetin, që thënë gjyqë Safeti, po ajo gruaja që thënë në gjyqë, e tjera. Jam dakord me ty që shpenzohet, dhe e shpenzohet media se s'ma mëndin se shqiptarët e vrasin mëndin se që ka bërë më akoma Safeti. Por, ajo që duhet them është që ndoshta ti jam arritur, ky si fenomen nuk ishte se duhej lënë më njan, duhej lënë pa diskutuar, sepse ky është një personazh që unë e quaj produkti 30 viteve, një njeri që ka qenë me PD-n, pastaj e pa që doli Legu nga PS-ja, shkoi nga PS-ja. A diç kam pa një ashtu tani se do të ndërpres që të më kuptojë edhe publiku. Do më falësh shumë. Janë ato Just for Laugh, është një tip emisioni që bëhet diku.
just for love, do më nësë për të qesh. E nese, është një kamera e fshet, një kamera e fshet, që vendoset, do më vendoset diku, edhe që ndodhi ishte brënda një, si më të thëmë të, zyre pritit të një doktori, të një mjeku, edhe vite pacienti, pacienti nuk dita asë gjo, më kupto, për tu, vizitu, për të marrë ato konsultat e gjëra. Dhe që anote ishte, këto këshin vonë një sekretare, që kjo nga përpara ishte me një fustan, dhe kërë këtë nga mapa ishte i prema i fustane, dhe dilte prapanica e saj, se dhja më kupto. Të gjithë klientët rrinë e shikonin atë prapanicën se doktori bote gjoja si kur nuk e kishte mene, në rrëtullon e dhe gjithë ishin shumë, shumë, shumë. Dhe në atë moment më duke të kam shkryt, qëfar ka kjo për qeshtë, më ku ishe qeshtë, sepse të gjithë ta që u filmu, ishin, nuk e di që a profesionet boshin, nuk e di që me kë ishin të lidhë, dhe me thonë në mardhënje, që ishin të martum, apo të dashurum, apo ishin prinder, apo ishin një gjotë tjetër. Pra, qëfar bëjmë kër diskutojmë për produktin, pra fundin asa ullin e kokës, ne diskutojmë i si e boni kokën kë. Nuk flasim shkencërisht që naturisht si që shkryu është që aje do të rheqë vëmondin e mashkull. Jo, do të rheqë vëmondin e mashkull, do të tundoj 100% kjo gjo. Më kuptove. Dhe përmenimin tim, personi që du është dënu më shumë dhe që është më kriminelli gjithë kësaj, është ai që e ka projektu të gjithë këtë lloj pisliku. Që ka hedhur video në publik, më ndojëm. Më për që ka, edhe që ka, si më them, ideu, se video në publik të thash, ne mi bëtë sa kafsh të papara, do më thënë gati gjdo njoni nga ne, e kam fjallën në gjithë botën, dëshira për ta linqu tjetërin, nuk e di se pse është ke njeriu ka që madhe, ndoshta duke tregu atë pislikun e tjetërit, dumë të tregojmë një personi që ne nuk jemi ashtu, nuk e di se që është me natyre njerëzore kjo. Dhe mënë se sa shtyhen për të linë qënë. Ne që më sa, edhe mënë thonë, do të kalujem si temë. E kalujem, po ishte shumë interesantë. Êshtë, ajo që mua më bërë për shtyvje, është që morë dhe edhe djebi le, kur isha në një panel, me donin të atë diskutonë, në thashtë këtullë, në thashtë më fullë një këtë pjesë, në thashtë që e kam 5 ditë të diskutoj për këtë pjesë. Po, të këj panel që isha, ajo që më bërë një për shtyvje, isha prapë duhet dalë të Kosova, që u hapë Kosova dhe pasaj paneli thoshte, duke qenë se ishte paneli djathë, pse nuk diskutohet për Albinin që Albini ka luftu korupcionin? Në fakt, Albini ka bërë një vrim në ujë, ka folur gjithë kohën për korupcionin, për unë nuk di që të ketë shuar njeri në gjysha, të ketë dënuar njeri në gjysha për korupcion. Sepse ai dhe i hidhin të komandant të luftës. Dhe më thënë që ko që lidhje bëhet, e kje para nësysh se ata vërtet janë aty, janë për krimet e luftës, por ata e meritojnë sepse kanë edhe korupcion. Këte e bëjnë me shqiptarët. Ska një, këtu, shiko, shqiptarë, do më thënë, shqiptarët duhet të qarësohen një gjë, kur hap gojën a i tjetëri, që fletë për komandantët e UÇK-së duhet të shohin nga i men legët kjo. Kjo për financohet. Kjo pra, kjo. Ky që shan luftën nacionale shqiptare, nga i merë fondë, se i merë e dikush e bura, që shan komunizmin, se luftën nacionale shqiptare, këtë nazizë dhe pruj komunizmi, këto i pagu ambasada Gjermane, po. Këto i fë. Dhe merë mjekët dhe merë të gjithë forcat e afta për punë, apo jo? Po. Kjo për të lezë brazë. Po. Pra pagu... Po merë skleveri, pa... po paguajnë 600 euro krevatin atë. A di? E di shumë mirë. 600 euro krevati. E di shumë mirë. Dhe len një vend dhe një jetë kaq të mrekullueshme sa këtu. E di, shiko, mund të thuash sa të duash. Sot të hapësh një klub të vogël Amarildo, në qoftë se ja ke qefin punës. Po. Duhen 10 milion lekë.
10 milion lek bankat a japin pa kolateral. Po. Qofën fal për prejen, ke bëllë për punë. Dhe ky është një vënd që sot, në qofë se ti shkon në Vlorë, e ke mbushur me italian, poshtë e klubi im, është mbushur të, është një klub që kam poshtë balladit e shpijan Vlorë. Problemi është, a ke qeftë punosh, a s'ke qeftë punosh, dhe si ke qeftë punosh. Unë kap edhe këtë tjetërën që jo të gjithë janë biznesmen, dhe mund të bëjnë të biznesin. Po, kërkot punosh edhe kërkot një vizje rogje. Po, e di sa, ky klubi që kam unë poshtë, e di sa i ka kamarierët? Student italian, që studiojnë në Vlorë, për stoma të regjim, pas dite punojnë si kamarierët. Tha, ju jap 100 lekë më shumë, tha, por, tha, nuk rritë të dëgjoj për çdo ditë, tha, jo më rritë rogën, jo s'më bën kjo, jo s'më bën, sepse italiani i del për zot punës, kur ka marr të bëj kamarierin, do bëj kamarierin ai. Djersin aty, po nuk thot, ore na dizaj çik kondicionerin, o bush, o bëm ujë këtu. Jo, ai e di që këto janë kushtet e punës. Tani unë nuk them që nuk ka faje pronari shqiptar. Unë mendoj që edhe pronari shqiptar kanë shumë faje për sa i përket ndërshumërisë. Por ama edhe neve vet na ka kap kjo ide ai që sa të mësh. Sepse e nisa që në fillim që programi është në bijat e poezin, është pikrisht për të luftu këtë gjuhë rejtje. Dhe më thënë, Shqipëria ka më shumë nevoj sot që të zgjohet ajo gjuhë e dashuris. Qa do më thënë gjuhë e dashuris më sërë shumë poetike, nuk është poetike, më shumë e thjesht. Që të bësh diçka më të bukur, do më thënë duhet të jepet më shumë fjalë, më shumë zë, personit që ka një mendim të bëjë diçka më të bukur, jo personit që gje se çfarë është keq në një vend. Dhe dy ditë përpara lexova diçka që ndoshta ka kohë në media, në Facebook, një histori, një tregim shumë interesant, ku një piktor student kishte mbaruar akademinë dhe i thotë pedagogut që të lutem, thot, më ndihmo që të bëjmë më i mirë, a më kujto, më ndihmo që të kem sukses. Edhe i thaj, merr pikturën tënde më të mirë, tha, dhe vë në një sheshta ku kalojnë mira veta. Dhe jepi, tha, lë një laps aty, tha, dhe thojeni, cila gjë nuk e pëlqen nga piktura ime. Shënojeni. Nuk kalun 2-3 orë dhe piktura ti ishte gjithë rrethe dhe gjithë kryqe, që si pëlqen të njerëzve kjo ajo piktur. U dekuraju komplet studenti. Edhe shkon tek pedagogu prap. I thot, shi që kanë bëthot. Okej, okay, thot ai. Tani gjothot. Me një piktur tjetër, thot. Dhe që e ponat vënd, thot. Dhe veti gjithë bojrë aty dhe thoni, të lutem, qëfar me ndoni që mund të bëni më mirë ke kjo pikturë? Do me thënë, qëfar mund të ishtoni kësaj pikturë? Dhe përfundimi ishte që asnjë nuk e kapi penelin me bëj gjo më të bugu kjo pikturë. Do me thënë, reguloni gabimin, asnjë se mori për të regullu gabimin. Pra, dëshira ndoshta e njeriut, sepse unë e kam thënë që demokracia është shkenca e shkatrimit, robit. Dhe është ndërtuar mbi psikologji dhe ndoshta është studiu pikërisht kjo që njeriu ka dëshirën të linçojë, ka dëshirën të kritikojë, ka dëshirën të vendosë gishtin jashtë vetes. Patjetër, ana jone erë të ndërgjegjës. Bravo. Dhe duke ushqyer kjo, bo që tumbësh shumë tumbërës edhe nga vetja, më këtë se në momenti që e mbushur rejtja edhe njeriu të atë më tafët nuk i fletë më me një gjuhë që duhet folu, në vjej më bingarkuar, biznesit nuk i jep do të më atë qëfar duhet i apës. Shru që... Nese, kjo ana pozitive, më kujtonë atë që ndodhi në Francë, që në vitin 98 më duke të fitoj Franca kampionatin botëror, Franca kishtë rënë në një depresion dhe ekonomisën nuk dinin të shpjegonin pse po vjen kjo, pse po vjen kjo. Quditrisht, fitoria e kampionatit nga Franca rilançoj ekonomin
Pra, ka të bëj shumë gjendje shpirtërore. Unë doja të flisim dhe për grushin e shtetin e Rusisë, do dha qaje këtë pikë, po e bëja mi të lasëm për ta, e kalu më orën. E kalu më, po. Ti themi natën e mirë. Ma, po, okay. Natën.